Një farmacisti në vendin toni duhet të shërbej për rreth 900 banor. Ky është raporti i ofrimit të shërbimit farmaceutik në Shqipëri, që në zonat rurale mbulohet me ndihmës farmacist. Për kreun e urdhrit të farmacistëve Diana Toma, shteti duhet të marrë masa që shërbimi farmaceutik të ofrohet me të njëjtat standarde si në fshatra dhe në qytete. Një farmacist është për një numër rreth 800-900 banor në një kohë që vendet e tjera kanë një raport krejt tjetër. Në çdo qendër banimi është detyra e shtetit me politikat që përcakton ai të shtrijë shërbimin shëndetësor, i cili përkthehet në kujdes mjekësor dhe farmaceutik. Dhe mendoj që në emrin e shtrirjes së këtij kujdesi duhet gjërat t'i shohim me atë syrin e ofrimit të këtij kujdesi me të njëjtat standarde kudo. Ajo që është më e mprehtë është diskriminimi që bëhet karshi qytetarit, sepse ti me ligj tash më sankcionon që një qytetar ose një banor i një zone të thellë rurale nuk merito ka të njëjtin shërbim cilësor si që meriton ai një zone që ndodhet pranë një qyteti. Toma thotë se ligji për barna dhe shërbimin farmaceutik ka një kontradikt lidhur me ushtrimin e profesionit të ndihmës farmacistit. Sipas saj, kriteret për ushtrimin e profesionit të ndihmës farmacistit nuk duhet të përcaktohen më me urdhër të Ministrit të Shëndetësisë, por të rregullohen me ligj. Ndihmës farmacisti kanë përshtypje, ka ardhur momenti për të mos thënë jemi dhe pak të vonuar që duhet parashikuar në ligjin e profesioneve të rregulluara. Ndihmës farmacistit i lëm të drejtë të ushtrojë profesionin në mënyrë të lirë, po përdor termin e vjetër që njihet më gjerë në zonat rurale, dhe në farmaci, në mbikëqyrjen e farmacistit, i cili mund të jetë farmacisti i punësuar ose dhe drejtues teknik, ne nuk ja japim këtë të drejtë. Në ligjin për barna dhe shërbimin farmaceutik sankcionohet që në njësitë përbërëse të njësive administrative, ku nuk ka farmaci, miratohet hapja e agjencive farmaceutike me drejtues teknik ndihmës farmacist. Në të gjithë vendin ushtrojnë aktivitetin e tyre rreth 130 agjenci farmaceutike, thënë ndryshe farmaci, që administrojnë një numër të reduktuar medikamentesh.